situatë të paktën në këtë lagje, nuk është marrë asnjë mas në gjithë këtë kohë për të mos u përsëritur kjo që shojmë? Siç e thamë edhe e kemi thënë në lidhje të kaluar, problemi më i madh sipas edhe jashtë kamerave, sipas edhe në komunikimin që kam pasur për shembull me dy ekspertë, një prej tyre inxhinier, problemi kryesor janë ndërtimet. Janë ndërtimet të cilat janë mbi pika të cilat kanë qenë kanalizime, ndërtimet pa kriter në vitet e kaluara, ndërsa në pjesën e tërheqjes së ujit duket që pompat nuk kanë qenë aq shumë të mjaftueshme të forta për të arritur për të tërhequr ujin. E njëta situatë, si thash edhe pak më parë në lidhjen e kaluar, ka qenë në vitin 2015 në Vlorë, ku është përsëritur kjo lloj situate duke qëndruar ujë për disa ditë me radhë. Dakor, të mirë Enrik, ne urojmë që kjo situatë të zgjidhet sa më shpejt, i gjithë ky ujë të largohet sa më shpejt nga qyteti i bukur i Vlorës, qyteti bregdetar për të cilën kemi të tjera kujtime, po edhe mbledhja e shtabit të emergjencave të përfundojë shpejt në mënyrë që të vendosë se si do të zgjidhet e gjithë kjo situatë. Nëse ka ndonjë tjetër zonë kritike, sigurisht që mund të kërkosh linjën ndoshta më vonë për të transmetuar edhe nga ajo zonë se çfarë ndodh. Për se të ndajemi, zonat të tjera kritike edhe problematike, deri tani që flasim, cilat janë? Zonat problematike që janë, është lagja... Për tyre, këtë po bërë të zonë. Është lagja në 24 maj, është kjo pike qytetit, është zona e njohur si Albano dhe Romina, është zona e skeles, e cila ka përmbytje gjatë gjithë kohës. Po në bajpasin e Vlorës, çfarë ndodh? Si është situata? Në bajpasin e Vlorës ka pasur rrëshqitje dheu, të cilat janë kanë shkaktuar edhe probleme në qarkullimin e automjeteve. Është pra pikërisht në këtë rrugë ka pasur rrëshqitje dheu, të cilat kanë shkaktuar dhe trafik për orë të tëra. Do të lutesha ndoshta më vonë të mund të bëjmë një lidhje nga kjo zonë për të përshkruar edhe të gjithë atë se çfarë po ndodh atje. Do përpiqemi që të shkojmë atje. Për shkak se gjithë qyteti tashmë ka të pak rrugë që funksionojnë, pasi shumë nyje lidhë se janë nën pushtetin e ujit dhe ato pak rrugë që funksionojnë kanë një trafik jashtëzakonisht shumë të madh të automjeteve të cilat qarkullojnë në qytet. Dakord. Faleminderit Enrik për informacionet dhe detajet e përcjella. Faleminderit dhe juve.